Fletëvotimi është cilësu i vlefshëm sipas kësajna, po numri serik dallon. Numri serik i saktë i vendvotimit është numri 06, mrenda në kuti është gjetë numri 01. Që jashtë atyne dyjave, edhe tek të papërdorat e kena edhe një numër tjetër serik me numrin 05. Është votë, do me thonë, e kësaj partie politike. E ajo në bën edhe një herë. Vendvotimi ka numrin 110406, që do të më përputh me të gjitha numrat serik që janë mrenda, si të votume, si të pa votume. Këtu është gjetë votë e cilësume si e vlefshme, se është në rregull e vulës, po ka numrin tjetër serik që është 01 në fund, do të me qenë 06. Jashtë atyne është edhe një tek të papërdorurat me numra të ndryshëm serik, po ato janë të papërdorurat. E çdo vota janë cilësu të vlefshme. Janë cilësu të vlefshme sepse është gabim serik ky. Po normal vota është e vlefshme. Që mjafton? Numri i ndryshëm serik që është gjenë brenda është cilësu si vot e vlefshme, që edhe është, sipas vulës edhe shenjëzimit, ka numrin 110401. Është jashta numrit serik të vend votimit, është edhe flet votim i vlefshëm, i ndryshëm, po janë edhe flet votime të papërdoruna, si shpeshini, që kanë ndryshime tek numri serik. Kjo do të thotë që 06 që është numri serik i sakt në vend votim, po 05-shi edhe 01-shi janë numra të ndryshëm. Besoj që kjo mjafton.